Makina e burgut e Elbasanit u aksidentua teksa po transportonte një të burgosur. Furgoni i forcave të policisë u përplas me një karrocë që po tërhiqej nga një kafsh. Në mjetin e policisë ndodhej Sokol Sanxhaktari, dhëndri i Qazim Sejdinit, i cili të mërkurën kishte seancë gjyqësore dhe po transportohej për në sallën e gjyqit. Policia njoftoi se as persona që ndodheshin në makinën e policisë dhe as personi që po drejtonte karrocën nuk pësuan dëmtime. Policia arriti më njëherë në vendin e ngjarjes, ndërsa u bë mundur transportimi me një tjetër mjet i të burgosurit Sanxhaktari. Sokol Sanxhaktari akuzohet për vrasjen e Florian Lamçes dhe është dërguar për gjykim së bashku me Adriano Hajdarin, ndërsa ndaj tyre rëndon akuza për vrasje të kryer në bashkëpunim.